Tregues inflacionit për muajnë shkurë të ra me 0.2%, më i ulti në rreth 10 vitet e fundit. Si pas ekspertit e ekonomisë Arjan Kadareja, kjo norm ka që ullët është lajmi keq për ekonominë dhe fletë qartë për rënjën e konsumit. Tre janë faktorët kryesor. E para, rreth gjysma e çmimeve të konsumit ndikohet nga inflacioni i vendeve partnere në Europë. Faktori dytë mendoj që është vetë konsumi i dobët në vend. Dhe faktori tretë është çmimi më i ulët i naftës, që na vjen përcjellet nëpërmes tregjeve ndërkombëtare. Përgjithsisht është lajmi i keq për ekonominë, tregon që motori i ekonomisë funksionon jo me kapacitet plot. Çmimet kaq të ulta janë problematike se për biznesin e ashtu edhe për qeverinë, ndërkohë rrezikojnë ta fusin ekonominë në spiralën e deflacionit. Kjo është shumë problematike, sidomos për bizneset dhe për qeverinë. Domethënë bizneset në nga shitjet marrin më pak të ardhura. Nëse çmimet bien, qeveria në formë të ardhurash nga taksat merr më pak, ndërkohë edhe politika fiskale duhet shohim mundësitë që në mënyrë që të stimulohet aktiviteti ekonomisë, pra të mos rrezikojmë që të biejmë në deflacion sepse krijon shumë probleme, futet ekonomia në një cikël negativ. Jemi në deflacion apo nuk jemi në deflacion? Nëse marrim për bazë inflacionin bazë, pra inflacionin që përjashton çmimin e ushqimeve dhe të karburanteve, unë mendoj që jemi në deflacion.